Mirë se po takohemi me emisionin Zoom. Gostivari do t'jetë njëra nga komunat ku brenda më pak se 2 muajve qytetarët do të kthehen sërish në votim. Edhe pse kandidati fitues mori shumicën e votave në raundin e parë, zgjedhjet u shpallën të pavlefshme për shkak të mosarritjes së cenzusit. Tani gara e 11 janarit hap një cikël të ri politik, ndërsa komuna përballet me pyetje rreth menaxhimit të përditshëm dhe interpretimit të ligjit për ushtruesin e detyrës. Ndërkohë, dështimi i cenzusit në Gostivar dhe Vrapçisht ka hapur debat mbi listat zgjedhore, legitimitetin e përfaqësimit, lodhjen politike të qytetarëve dhe funksionimin real të koalicioneve shqiptare. Sonte përballë këtyre pyetjeve në Zoom është i ftuar Valbon Limani, ushtrues detyra aktualisht i komunës së Gostivarit. Zoti Limani, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Zoom. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Faleminderit edhe juve për prezencën, kënaqësia është e jona. Me mua në studio është edhe analisti Abil Baush për të na ofruar leximin e tij politik mbi situatën, koalicionet dhe garën që pritet më 11 janar. Zoti Baush, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Zoom. Faleminderit për ftesë. Kënaqësia është e jona. Atëherë, zoti Limani, si e përjetuat ju tani personalisht faktin që fituat bindshëm me diku me 61% të votave, nëse s'gabohem, por nuk u shpallet kryetar komune për shkak se nuk u arrit cenzusi i cili ishte i nevojshëm, pra 1/3 e votuesve apo nëse përkthejmë në përqindje 33.33%, për vetëm diku 22 vota, ashtu ishte po. Po. Cenzusi në komunën e Gostivarit nuk u arrit për 21 vot. Në fakt, nuk u plotësua kushti 1/3 të votuesve. Unë personalisht e pranova me shumë qetësi, sepse rezultati i cili ndodhi më 19 tetor në Gostivar ishte me të vërtet një satisfaksion i madh edhe për të gjithë aktivistët, por edhe për mua personalisht, se mbi gjithë këto numra dhe detaje, qytetarët e thanë të veten dhe diku afër 17.000 votues më votuan në atë raund të parë, dhe besoj që ky besim të cilën më dhanë qytetarët është një motiv i cili nuk shteret edhe pas mosarritjes së cenzusit, edhe pas shpalljes zyrtare të rezultateve, ku tha që në Gostivar në fakt nuk shpallet fituesi shkaku i atyre 21 vota. Zoti Limani, ju keni fituar 61% të votave, por pjesëmarrja ka qenë shumë e ulët. Pra, siç e thamë edhe paraprakisht, madje as 1/3 e votuesve nuk kanë dalë. Atëherë me çfarë legitimiteti politik mund të mbështeten ju sot? Po, legitimiteti politik i imi me siguri është shumë më i madh se në shumë komuna ku ka një cenzus të tillë, mirë po numri i banorëve është shumë më i vogël dhe në anën tjetër listat zgjedhore janë dukshëm më të pastruara dhe më të mira se në qytetin tonë, fakt në komunën tonë. Komuna e Gostivarit së bashku me 2 komuna tjera të ish komunës Gostivarit të vjetër, domethënë edhe me komunën e Vrapçishtit dhe me komunën e Mavrovës dhe Rostushës, janë 3 komuna në të cilat listat zgjedhore janë në gjendje shumë të keqe. Domethënë, këto 3 komuna, listat zgjedhore i kanë ende të mbushura plot me njerëz të cilët kanë ndruar jetë para 2-3 viteve, 4 viteve, kështu me radhë. E në anën tjetër, në Gostivar kemi edhe një paradoks tjetër ku numri i këshilltarëve në komunën e Gostivarit u përcaktua në bazë të popullatës 59.770, e nga ana tjetër të drejtë vote për këto 23 këshilltar kishin diku afër 83.000 banor. Kjo është me të vërtet një paradoks juridik që numri i përcaktuar me popullat 59.000 të mund të votohet me listë të votuesve e cila përmban 83.000 votues. Po pse zoti Limani parambajtja së zgjedhjeve lokale nuk është që kemi dëgjuar kërkesat partive politike, konkretisht juve në aspektin e listave zgjedhore? Në aspekt të listave zgjedhore, gjithsesi në ata fat kur edhe qytetarët për edhe partitë politike mund të bëjnë intervenim duke intervenuar për të gjitha ato të cilat gjenden e nuk kanë të drejtë, siç është rasti me njerëzit të cilët kanë ndruar jetë. Mirë po prapë do të kthejmë në atë se nuk janë qytetarët dhe partitë politike ato të cilat duhet ta pastrojnë
dhe listën e votuesve ta bëjnë legjitime, pasi që ekzistojnë institucione të cilat e kanë për detyrë ligjore që të njëjtën ta bëjnë. Derisa ka lista të këtilla, gjithsesi gjithmonë do të ketë dyshime edhe rreth korrekcisë së mbajtjes së zgjedhjeve, por edhe rreth situatave të këtilla siç ndodhin në Gostivar, ku për 21 vot nuk arrit cenzusi dhe mbi të gjitha i bëhet dëm edhe shtetit, por edhe qytetarëve me mbajtjen edhe një raundi tjetër. A ju shqetëson fakti që shumica e qytetarëve nuk e kanë dhënë fare mendimin e tyre? Jo, nuk më shqetëson fakti, sepse në qoftë se thirremi se në Gostivar numri baz, i cili ishte për përcaktimin e numrit të këshilltarëve është 59.770, atëherë i bie se në Gostivar kanë dalë diku afër 45% të votuesve, numër i cili është shumë më i madh se në shumë komuna tjera, të cilat listat zgjedhore i kanë shumë më të mira dhe të pastruara se këto 3 komuna të cilat i potencova. Po pse në këto komuna sipas jush nuk janë pastruar lista? Po këto pyetje do duhet të parashtrohen në institucionet të cilat janë përgjegjëse, Ministrisë Punëve të Brendshme, Drejtorisë Librave Am, si dhe në fund edhe Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Atëherë zoti Baush, si e lexoni ju politikisht një rezultat ku kandidati fiton mbi 60% të votave, por nuk arrin të merr mandatin për shkak se nuk ka cenzus? Kështu ishte befasuese njerë rezultati në Gostivar se nuk arrit cenzusi, për arsye se nëse i skenojmë të 4 komunat, Gostivarin, Vrapçishtin, Mavrovën, Rostushën dhe qendër Zhupa, këte qendra Zhupa dhe në Mavrovë, Rostush, kjo ndodh për çdo cikël zgjedhjeve lokale. Në Vrapçisht mund domethënë numri i dobët i dalësve edhe atje mund të lexohet ndryshe, por në Gostivar ishte një specifik që edhe atëherë edhe ditën e votimeve ne pam se mund të ketë ndodhur edhe ka një regji të inxhinieringut të votimeve. Domethënë këtu na ndodhi kjo për arsye se diskrepanca e votimeve shumëta. Domethënë te doktori, zotri Valboni edhe te këto të tjerët, domethënë ka qenë jashtëzakonisht shumë e madhe, dallimi jashtëzakonisht shumë i madh. Domethënë nëse koalicioni i AKI-s ka mund ta nxjerr maksimumin e votuesit vet, edhe këtu kemi një pikpyetje, a ka qenë maksimumi, prap do ta shqellojmë edhe këtë. Të tjerë domethënë sigurisht se garën e kanë lënë, domethënë e kanë lënë garën dhe nëse shikohen ato 59.000 votues që të themi të pretendojmë në ato votues nëse pastrohesh te lista në bazë të këshilltarëve, atëherë do të shikoni se këtu ka pas një inxhiniering, por që ka mund të dështojnë në minutat e fundit. Domethënë, unë ka di se lexoj këtë situatë. Një është situatë keq për komunën për arsye se ju keni një fitues i cili ka jashtëzakonisht vota shumë mëdha dhe shihet si kryetar i jashtëm i Gostivarit, dhe keni një tjetër arsye se këtë e përdorim, domethënë Gostivarin tash ta përdorim përsëri si në raunde të tjera për të luftuar politikisht me njerëzit të cilët nuk kanë mendësi të njëjtë. Edhe tash parashtrohet një pyetje tash këtu non stop më vije kjo. Çka nëse ishte realizuar që të ketë cenzu dhe çka nëse nuk ishte realizuar? Kjo e dyta ndodh për arsye këtë. E para, a kanë mund, domethënë koalicioni, domethënë në bazenin e tyre të votuesve nxjerrin ende më shumë votues. Ose duke ditë se doktori ka qenë favorit i pa diskutueshëm këto zgjedhje, ndoshta edhe kanë lëshuar pak terrenin vet partitë politike dhe kanë thënë se edhe ashtu do të fitojë, por nuk kanë menduar se do të vijë deri te cenzusi. Ose se kështu ne i lexonim numrat nëpër komuna, ne kemi pas 2, 3, 4 komuna që ka qenë jashtëzakonisht lufta e ashpër ndërmjet koalicionit Vlen dhe AKI-s, por edhe Gostivarin e kemi pas në atë mënyrë se janë bashkuar ato rivalet e vjetër, janë bashkë dhe domethënë do të jetë shumë rënd edhe për kandidatin e Vlenit dhe për kandidatin e pavarur që të mund të fitojë. Por ama ja që ndodhi që të përdoret një inxhiniering tjetër që quhet cenzus dhe të bim situatën në një situatë të cilën jemi këtu. A ishte planifikuar më herët sipas jush apo jo? Nuk e di. Nëse ka pasur një gjë. Unë nuk kam indicje se ka pas një gjë të tjerë, në një gjë të tillë, sepse tham, më duket se inxhiniering
zgjedhor, por nuk e di, duke i parë këshilltarët e komunës, domethënë trupin e këshillit komunal e shoh atje se kush është fitues te këshilli. Domethënë e shoh sa ka AKI-ja, sa ka Vleni, edhe sa janë të tjerë, domethënë këtë rast VMRO-DPMN-ja, Levica edhe këto të tjerë. Shumë pak votues kemi nga Pala Maqedonia, nëse nuk gaboj. Domethënë jashtëzakonisht shumë pak ka votues. Nëse shifet kështu, pjesa e votimeve që dalin te ato. Ato nëse shifet në aspektin e cenzusit, ato janë mbi 10.000, 11.000 Maqedonas që janë në komunën e Gostivarit, nëse nuk gaboj. Dhe nëse ju keni pak atje dalje, atje mund të ketë edhe lëvizje të cenzusit. Zoti Limani përmendi listat zgjedhore që nuk janë pastruar. Si mendoni ju, kush a qëndron kjo? Ersan, dhe nëse qëndron kush mban përgjegjësi? Kjo është problem republikan, kjo problem shtetëror. Një po ja që e shohim që në Gostivar më u paraqit dhe kjo duhet bëhet më fillohet bëhet tema. Ne kemi edhe në zgjedhjet parlamentare paradoks, ne kemi 1.800.000 rezident Republikën e Maqedonisë dhe kemi 1.600.000 votuesa, 1.400.000 votues. Domethënë paradoks i madh në numrat, domethënë te votuesit. Kjo shef nivel shtetëror. Edhe kjo patjetër duhet, nëse më fillojmë të shohim ato rezident dhe jo rezident të shtetin tonë, është patjetër kjo të rregullohet në mënyrë shumë saktë. Edhe ne shumë paradoksale kjo jetojmë me një kohë të digitalizimit ku me një buton në tastier mund të dalin komplet rezidentët në një komunë, në këtë rast komunën e Gostivarit, që ti mos mund ta pastrosh këtë listën zgjedhore. Edhe si mund të shtish njerëzit që i bëjnë 18 vjet të jenë pjesë e listave zgjedhore, ashtu e kundërta mund ndodhe kjo. Kjo është disbalansi i cili ekziston nëpër institucionet tona shtetërore. Dhe vim të një situatë që quhet Komuna e Gostivarit, që ne përsëri do duhet bëjmë shpenzime, tash flas në advokacionin tim. Përsëri do duhet bëjmë shpenzime ku rezultati është mos e i ditur. Nëse mund shifet kështu, nëse nuk bëhet ndonjë mahinacion tjetër politik të dalë atje, edhe do të bëhet diçka tjetër në aspektin politik. Po unë e shoh e lexoj kështu, di ka një rezultat atje, rezultati dihet cili është, edhe tash nëse vazhdohet prapë me mahinacione politike vetëm në Gostivar, se te këto tjera është natyrë tjetër. Unë mendoj natyrë komplet tjetër është te këto komuna tjera. Po flas vetëm për Gostivarin, atëherë do të jetë unë mendoj do të jetë një dështim i madh edhe për politikën në vend, edhe në përgjithësi krejt këtë. Ersan, veç për të ndërlidh me zotri Baush, në Gostivar në vitin 2024 ka pas diku afër 79.000 votues, dhe pas një vjet e gjys ne kemi 83.000 votues, e nga ana tjetër viti 2024 është me rritje natyrore negative në Gostivar, domethënë minus 48, që i bie se për një vit në Gostivar 48 ka më pak. Të gjithë ato të se ti mbushin 18 vit, atë vit, edhe të gjithë ato vdekjet të cilat kanë ndodhur, domethënë tregojnë një trend negativ. E nga ana tjetër ne kemi rritje prej 4.000 votuesve në listën zgjedhore. Edhe është shumë legjitime të pyetet prej nga vijnë këto votues të ri, ose në fakt pse nuk fshihen votuesit të cilët kanë ndruar jetë me vite të tëra. Edhe cenzusi si një mjet i cili shfrytëzohet tu edhe e kemi në shtetin tonë, normal pasi gjithçka ndodhi, ne të gjithë kemi hulumtuar nga pak. Në Evropë, përveç në Maqedoni dhe në Bullgari, nuk ka cenzus për zgjedhjet e kryetarëve të komunave. Do thënë në Bullgari në raundin e parë është 40%, shkohet në raundin e dytë, ku është cenzusi 25% dhe asnjë shtet tjetër, as i rajonit, as i Bashkimit Evropian nuk ka cenzus për zgjedhjet të kryetarit të komunës. Dhe këtu parashtrohet pyetja, me këtë trend të migrimit masiv në shtetin tonë, a duhet të mendohet që e njëjta të ndodh edhe tek ne, me të vetmin qëllim, jo se bëhet fjalë tani për Gostivarin, se nuk është çështje e një emri apo individi, është çështje dukurish dhe çështje pragmatike ndaj asaj se sa ne kemi luksin si shtet të harxojmë të holla për të përsëritur proceset këtilla. Veç të lidhem. Edhe kjo puna e cenzusit, nëse ti ke vendu cenzus në komuna, atëherë do ta bësh votimin të obligueshëm. Dhe ne nuk kemi votim të obligueshëm. Apo
Më thonë, ai cili nuk del ta përdor flet votimin e vet, do duhet patjetër ta paguën flet votimin e vet. Sepse një nga pjesa demokratike e këtij procesi është që ti edhe me votën tënde po, kundër, edhe abstenimi do duhet të jesh pjesë e kësaj demokracie. Mirë, po problemi që do të haset në zgjedhjet e ardhshme, do të shifet se kjo do të kalon edhe nëpër komuna tjera. Do thonë, ne duhet patjetër këtë ta them në atë aspektin ekonomik. Ne ndarjen territoriale e kemi si ma keq. Thonë, është jashtëzakonisht keq ndarja territoriale. Pse e them këtë? Për arsye se e kemi kryetarin këtu të Gostivarit. Shqipe, nuk munden të bashkëpunojnë 3-4 komuna në Pollok që ta bëjnë një projekt përbashkët, për arsye se resurset janë të dara në mënyrë të çuditshme. Kush si ka mund t'i ndajë ato resurset? Ose ka kaluar ligji për decentralizim ose ndarja territoriale dhe tashmë ka skadu kjo punë, duhet ndryshet ndahet. Ose të bëhen komuna të mëdha, për shembull, pse më të kthehet përsëri Mavrova Rostushja të kthehet përsëri në komunën e Gostivarit dhe Gostivari të përdor resurset e Mavrovës. Kuptoni? Do thonë që ka hidroelektran, terene sportive etj. Edhe gjithë fshatrat e tjera. Ose në Tetova ti marrë të shfrytëzohet disa komuna tjera dhe ti bëjmë të mëdhaja komuna dhe të menaxhohen ndryshe, të mundet në aspektin ekonomik të funksionon kjo çdo herë. Do thonë ne ndarjen territoriale e kemi shumë të keqe. Edhe në komunën e Shkupit jo e shifni këtë, edhe e shifni në për gjithë komunat tjera. E tash, kjo ndarje territoriale që ka qenë kështu, do të na bie probleme dhe pasoja të tilla. Sepse sa më e madhe që jetë komuna, nuk ka nevojë cenzus të ketë. Se do të ketë laramani, do thonë komuna. Pse të ketë cenzus? Nuk ka nevojë të ketë cenzus, do të edhe ashtu do të ketë dalje. Do thonë, sa më e vogël, sa më të kurjet komunës, do të kemi probleme çdo herë me cenzuzin. Për fat të keq të shqiptar kjo do ndodhe shumë shpejt, po edhe te pala tjetër pak më vonë. Mirë, atër do të kisha dashur në vazhdim të flasim për atë që na paraprin, siç e dim, dje më veç janë nënshkruar që zgjedhjet janë përcaktuar zgjedhjet në këto 4 komuna që të mbajnë më 11 janar. Është e qartë që ju do të jeni kandidat përsëri apo jo? Po, unë sërish do të jem kandidat i Aleancës Kombëtare për integrim edhe për zgjedhjet e shpallura më 11 janar të vitit 2026. Dhe keni edhe përkrahjen e Bashkimit Demokratik për Integrim? Po, gjithsesi, ashtu siç ka funksionuar deri tani, do të funksionojë edhe në zgjedhjet e 11 janarit. Zgjedhjet për komunën e Gostivarit, pra siç thash, janë shpallur më 11 janar, por kërkesa juaj ishte që ato të shpallen para vitit të ri, kur mërgjimtarët, siç e tha edhe zoti Snopçe në një preskonferencë në parlament kur mërgjimtarët janë këtu. Çfarë mund të ndryshoj për 2 javë, zoti Liman? Nuk ndryshon për 2 javë, edhe zotri Snopçe në deklaratat e veta shumë mirë precizoi pse duhet të zgjedhjet si datë e fundit të 28 dhjetori, sepse rezultatet përfundimtare për zgjedhjet të mbajtura në Gostivar, në Mavrovë Rostush, në Zhupë dhe në Vrapçisht u shpallen më 29 tetor. Dhe komfort ligjit i cili thotë se në afat për 60 ditësh pas shpalljes së rezultateve përfundimtare duhet të mbahen zgjedhjet, i bie që data e fundit në të cilën duhet të mbahen zgjedhjet ishte 28 dhjetori, por edhe të themi një respekt edhe ndaj mërgjimtarëve tanë të cilët në atë periudhë janë aty dhe të mund të shfrytëzojnë të drejtën e votës, e drejtë e cila me ato ndarjet me metodologjinë rezident dhe jo rezident, normal ndikoi edhe në uljen e këshilltarëve komunal, por ndikoi gjithsesi edhe në të hollat të cilat i marrin komunat në bazë të numrit të banorëve. Sipas Komisionit Shtetëror Zgjedhor, i njëjti Komision Shtetëror Zgjedhor i cili në vitin 2021 sa i përket duket në skaboj të qendrës Zhupë, komunës, ku më 17 tetor kanë mbaruar zgjedhjet dhe në 23 tetor i kanë shpallë rezultatet përfundimtare dhe më njëherë kanë kaluar në atë pjesën tjetër ku ligji thotë se duhet të lajmërohet qeveria me ligjin e vjetër. Do të thonë në vitin 2021 i kanë llogaritur zgjedhjet të përfunduara atëherë kur kanë shpallë rezultatet përfundimtare për atë komunë, e tani në vitin 2025
e llogarisin atëherë kur u shpallën rezultatet përfundimtare dhe mbaroi procesi zgjedhor. Ligji është shumë i qartë dhe thot me shpalljen e rezultateve përfundimtare, por ja që interpretimet janë të ndryshme, nuk ndron gjë, e vetmja gjë që një pjesës të madhe të mërgjimtarëve normal do t'ju mohohet e drejta për ta dhënë edhe ato mendimin dhe verdiktin e vet për këto 4 komuna. Do të apresim 11 janarin edhe prap do të ketë një numër të konsiderueshëm të mërgjimtarëve, por nuk do të jenë në aq numër të madh sa do të kishin qenë. A janë përcaktuese votat e mërgjimtarëve në Gostivar sipas jush? A janë përcaktuese votat e mërgjimtarëve në Gostivar? Unë mendoj që nuk janë, mirë po kanë shumë vlerë të madhe. Domethënë për gjithë shtetin, por edhe për Gostivarin në veçanti, mërgjimtarët janë një nyje e cila asnjëherë nuk mund të ndahet nga ne, nyje të cilën dikush mundohet me ndonjë vendim të caktuar të ndonjë institucioni ta ndajë disi prej nesh, por mërgjimtarët mbesin pjesa më vitale dhe më e rëndësishme edhe për ne, për qytetin komunën e Gostivarit, por edhe për shtetin, sepse shumë mirë i dim të gjithë të dhënat, tash mos flas para Zotit Baur se me vokacion jam mjek, gjithat impaktin ekonomik të cilët e kanë mërgjimtarët për Maqedoninë e Veriut. Zoti Baush, ju si e shihni këtë periudhën që po na paraprin përmenda zgjedhjet e përsëritura më 11 janar? Disi, do duhet në mënyrë procedurale më shpejt mbarojnë këtë vit kalendarik që të mos kemi më zgjedhje vitin e ardhshëm. Nëse kishte pas një mundësi me 28 dhjetor të përfundojnë këto zgjedhje, të përfundojnë, edhe që të mundemi vitin tjetër, se mandej afrohen festat e tjera dhe bëhet pak më, ngadalësohet procesi i janarit të qytetarët, sidomos të qytetarët të cilët presim për cilën dikën dhe tjere. Do të lidhem të impakti i mërgjimtarëve, ndoshta absolutisht pajtohem këtu, ndoshta nuk janë vendimtarë, sikur që janë në Kërçovë ose në vende tjera, në Bërvenice tjere, por ama, janë shumë vlerë shtuese për Gostivarin. Më thonë, unë nëse kisha pas mundësi, unë kisha dhënë mundësinë edhe ato të votojnë me 28, ose më herët, kur do të munden ato të vinë këto, dhe të hapin verdiktin e tyre për një kandidat XY, nuk o me rëndësi. Tash kemi këto doktorin, por të kishin qenë këtu edhe ato të jenë presi këtij procesit. Pse e them këtë? Mërgjimtarët tonë, Ersan, nuk janë si mërgjimtarët e vendeve tjera. Më thonë, ato ndërtojnë këto. Më thonë, janë pjesë e ekonomisë tonë. Më thonë, vetëm për tatimit më pronë, i nderuari kryetare din këtë më mirë se sa të ardhur mblidhen në arkën e komunës Gostivarit. Tjetër është ajo mbledhja atje, tash mos him në për detale tjera, por sa do të mund potenciali tyre sa është i madh. Mos flasim andaj për ekonominë të cilët ato e sjellin në qytetin e Gostivarit. E dyta, patjetër e kemi të mendojmë se këto mërgjimtar do duhet t'ua bëjmë kushtet që ato ta rikthejnë kapitalin e tyre në vendin e tyre. Kjo është më e patjetër sushme. Ne nuk jetojmë në kohën kur lëvizja prej Gostivarit deri në Gjermani ka qenë 5 ditë, 10 ditë, një muaj. Ato mund vinë për një ditë vinë këtu, tash mënyra e digitalizimit e tjetër mund të krijojnë biznese dhe gjëra të cilat janë të nevojshme edhe për Gostivarin, po edhe për neve këtu në përgjithësi. Por ato shumë e rëndësishme, do thonë të jenë pjesë e ekonomisë dhe pjesë pjesës politike të cilat duhet në Gostivar. Edhe kam një kritik jashtëzakonisht shumë të madhe edhe këtu edhe te pjesa e këshilltarëve për shembull. Pse nuk u arrit asnjë këshilltar tjetër nga pjesa e Mërgatës për shembull. Do thonë ose të definohet si i tillë. Do thonë një njeri i cili ka vlerë ose bën diçka në Mërgat për popullin tonë dhe të jetë pjesë e kabinetit ose të jetë në të ardhmen pjesë e kabinetit kryetarit. Do nuk ka nevojë, të jetë patjetër këtu, po të jetë pjesë e kabinetit. Unë i di linqet jo formale, zoti kryetar. Do thonë ju keni shumë miq, shok, Gostivari ka shumë miq edhe shok jashtë që i ndihmojnë çdo herë Gostivarit. Do thonë a do të jetë Valboni, a do të jetë Visari, a do të jetë ai tjetri, ki tjetri, ato do të jenë miqtë e komunës. Por ama, pse mos ta formalizojmë në këtë punë? E shihni, pse mos të jetë formalizuar? Pjesa e formalizuar do të ishte ajo që të jepet mundësi të votojnë. Një gjest i vogël, po që të mundeshin të votojnë. Do të vinë fundit ndoshta edhe kundër politikës drejtanishme do ta jepshin mendimin e tyre.
sepse në të aspektin e cenzusit, nëse nuk kemi na më cenzus 33%, atëherë pse ende bëjmë kështu lojra politike që ndoshta nuk arrihet cenzusi, kur kjo marra, ne kemi aktualisht këshill të Gostivarit brenda, njerëz të zgjedhur, dhe kemi vetëm kur duhet ta. Kjo është një politikë në të cilën ne më mësuam për disa vjet, duke mos e pa malin, duke i pa një dy drunj përpara, nuk e shohim më xhungullën edhe malin bas, se sa probleme ne kemi realisht nëpër komunat tona dhe realisht do duhet miremi me ato probleme. Kisha pas qenë për shembull debatin këtu ta kemi me të nderuarin kryetar për problemet edhe për planet ose për projektet të cilat do duhet bëhen në Gostivar. Tash unë tash dal prej vokacionit tim dhe mirem tash me a do duhet të ketë cenzus, a s'duhet të ketë cenzus, apo do të rivotohet ose të votohet ose të tjerë. Kjo është më paradoksale, është, vi me një situatë ku ne do duhet kemi tash kryetar atje dhe duhet të fillohet punohet për nevojat e qytetarëve atje në Gostivar. Dhe kemi shumë projekte të cilët duhet i bëjë. Ne mirëm me pjesën, a duhet jetë 60 dit, apo ta qojmë 11 dit, po jo këndej ta bim, jo ati ta bim, po do të shohem tash a mund ta zgjedhim një tjetër, po të kishe qenë 6 muaj kjo. A do të mendonja ndryshëm. Unë do të mendonja ndryshëm, po të shtishte 6 muaj zgjedhja. Po me 60 dit, ta bim ne këtë situatën që kemi tash këtu. Po mirë, unë pikërisht desha dalë këto, pra një interes jashtëzakonisht të madh ka pasur edhe kjo puna e të besueshme vetë të qeverisë, të cilat duhet i caktoj qeveria për të ushtruar detyrën e kryetarit të komunës, siç e dim, kryeministri Kristian Miskovski ka paralajmëruar se në mbledhjen e parë të qeverisë ai do të caktoj ushtrues detyre nëpër këto 4 komunat ku nuk kishte cenzus, deri në këto momente kur ne po e xherojmë misionin, nuk ka ende një gjë të tillë. Ju, zoti Limani, jeni deklaruar se ju duhet të vazhdoni të mbeteni ushtrues detyre kryetar komune i Gostivarit. Pse mendoni ashtu? Unë nuk flas për veten si emër të përveçëm, se patjetër unë të vazhdoj të ushtroj këtë detyrë, por në parim flas për respektim të ligjit, se komuna e Gostivarit, për dallim nga këto 3 komuna tjera, unë jam ushtruesi detyrës i zgjedhur nga ana e Këshillit Komunal të Gostivarit në bazë të ligjit për veçevërisje lokale, fillimisht neni 54 dhe pastaj neni 4, i cili u ndrua pas një periudhe atëherë kur zotri Taravari normal shkoi ministri i shëndetësisë, por edhe në 2 raste tjera Saraj dhe Aerodrom kishte gjithashtu ushtrues detyre. Dhe komfort atij neni dhe atij ligji thotë që kandidati nga radhët e këshilltarëve i cili do të zgjidhet për ushtrues detyre, do të ushtrojë detyrën kryetari i komunës deri në zgjedhjen e kryetarit të ri në zgjedhje të rregullta. Në mënyrë shumë qartë, pastër, thotë që duhet të ushtrojë detyrën deri në ardhjen e një kryetari të ri, pa marrë parasysh a do të jem unë ose ndonjë tjetër. Dhe gjithë tendenca normalisht disa mediume atë mendoj lajmin e transmetuar si atë se unë nuk du të dalë prej komune derisa mirë, po e fundit është ajo, unë flas se ne të gjithë duhet të jemi shembull se në shtet duhet të respektohen ligjet edhe normat ligjore. Dhe e gjithë ishte që normal nëse ndodh ajo, une si bartës i atij funksioni, do ta kërkoj të drejtën time ligjore se a është konfort ligjit ose nuk është. Gjykata kushtetuese gjithsesi do ta thotë të vetën. Ju deklaroni se sipas ligjit duhet jeni ushtrues detyre kryetar komune, jo vetë përmendet që jeni zgjedhur nga këshilli i kaluar i komunës së Gostivarit, siç e dim tani atje kemi vetëm një këshill të ri. A nuk e humb kjo automatikisht vlefshmërinë tuaj si kryetar komune? Po, në fakt atëherë edhe ligji përcakton që unë në cilësi të këshilltarit më pezullohet, domethënë funksioni i këshilltarit komunal. Kështu që në ligj është parapar qarta se do ta ushtroj, nuk thot se në qoftë se ndodh situatë e këtillë që ndodhi tani, situatë të cilën besoj që askush nuk e ka parashikuar se mund të ndodhë. Mirë po nga ana tjetër, në qoftë se eventualisht kjo është lëshim nga ana e atyre të cilët kanë përgatitur këto ndryshime
ligjore, atëherë gjithsesi nuk është faji as i imi, as i komunës Gostivarit që ato e kanë sjellë në atë formë, sepse nëse në mënyrë taksative nuk është të shënuar se ndërpritet apo nuk vlen sepse unë nuk jam më këshilltar, atëherë një ditë pas asaj unë lirisht do të largohesha nga komuna e Gostivarit dhe le të caktojnë mirë, po në këtë rast në mënyrë shumë të qartë dhe të pastër është e përcaktuar se duhet ta ushtroj detyrën deri në përzgjedhjen e një kryetari të ri në zgjedhje të rregullta. Prapë do të them, kjo nuk ka të bëjë me mua, unë lirisht prej nesër mund ta liroj pozitën e kryetarit të komunës, mirë po dua edhe unë, por besoj të gjithë ne që të japim një mesazh se në shtetin tonë ekzistojnë ligje dhe të njëjta duhet të respektohen pa marrë parasysh për cilën bëhet. Mendoni se kjo caktimi një ushtruesi detyre po përdoret për të zgjatur ndikimin politik në komunë? Unë mendoj se, si tha edhe zotri Bausht, periudha prej 60 ditëve, mbas rezultatit të raundit të parë, është shumë e shkurt për të bërë një kthes të cilën ndoshta ndonjëri apo një grup i caktuar mendon se mund ta bëj, edhe pse fjalën e fundit e kanë qytetarët, besoj që vullneti i tyre nuk mund të ndrohet në 60 ditë në mënyrë aq drastike për të pas ndonjë rezultat tjetër. Prapë do të them, në fund qytetarët do ta thonë sërish fjalën e fundit, por besoj që kjo është veç një tentativë, ndoshta të ketë, kështu të them, një presion diskret, po edhe ndaj meje, ndaj administratës, ndaj qytetarëve e kështu me radhë. Nëse qeveria vendos të emërtoj ushtrues detyre, thatë që do ta ankimoni këtë në gjykatën kushtetuese, vendimin? Po, me siguri do ta ankimoj. Zoti Bausht, debati për ushtruesin e detyrës e dim që ka marrë një dimension politik, kësaj kontribojnë edhe deklaratat politike që dalin nga eksponentët politikë më të lartë të dyja kampeve, megjithatë si e shihni ju, kush e ka? Te gjykata administrative do të bie kjo, nuk bie te gjykata kushtetuese. Nëse ankimohet, shkohet te gjykata administrative, ky ligj, domethënë, nëse caktohet një ushtrues detyre në komunën e Gostivarit, do të bie në gjykatën administrative kjo gjë. Domethënë, nëse ankimohet, për arsye se këtu kemi një situatë ndryshe nga Vrapçishti për shembull. Apo, domethënë në Vrapçisht kemi kryetar aktual i cili i mbylli dyert e komunës për arsye se nuk ka më kryetar komune dhe në mënyrë simbolike. Po, në mënyrë simbolike, kjo është krejt. Këtu kemi një situatë tjetër. Tu kemi ushtrues detyre, ka pas në Gostivar, ka pas në Saraj, ka pas në aerodrom dhe nuk e din ndonjë vend tjetër. Këto më duket kanë qenë. E tas, këto u votuan me një ligj special, apo atëherë u bë shumë e madhe, u votuan, gjithë kishin në mënyrë, si thot, gjithë bashkë votuan ligjin, edhe pozita dhe opozita, që të mos kemi në mënyrë unanime, krejt e votuan ligjin dhe tash vazhdon ushtruesi detyrës deri në momentin e zgjedhjes të një kryetari tjetër. Tash shihni, komuna e Gostivarit nuk është ndërmarrje publike. Në ndërmarrjen publike mund ta ndrojsh ushtruesin e detyrës me anë të bordit e tjerë. Po ne po flasim për një njeri i përzgjedhur dhe i zgjedhur nga qytetarët. Apo, me thonë, nëse në këshillin është zgjedh një këshilltar, edhe ka ushtruar rolin e kryetarit këshillit të Gostivarit, dhe ai mbas këtij ligji në mënyrë unanime gjithë e votojnë dhe bëhet ushtrues detyre Gostivarit, do të ishte shumë, në aspekt tash nuk jam jurist, por në aspektin juridik nëse flasim, fiskulturë rand, mund ndrohet kjo, ushtruesi detyre në Gostivarit vihet një XY person, që nuk tham për Vrapçisht, për Mavrove Rostush edhe për qendër Zhupa, kjo nuk mund ndodh. Atje mund bëhet ushtrues detyre, por arsye se ligji ndryshe bisedon për ta. Dhe për atë tamon gjykata administrative do ta ndrojë, do ta zhbojë këtë dekret. Dhe duhet jemi ne të kujdesshëm tash këtu. Kemi një situatë që nuk ka ndodhur ndonjëherë, edhe duhet jemi kujdesshëm me këtë situatë, mos bëjmë për pojena politike tash të mundohemi tash të ndrojmë njerëzit në momentet e caktuara. Apo shfrytëzohet ky vakum nga partitë për fituar avantazh politik? Absolutisht çdo herë do të shfrytëzohet. Çdo herë do të shfrytëzohet. Shive, tash kemi një situatë vleni që është një fitues në kampin politik shqiptar gjitha komunave. Tash duke menduar se ne kemi atë frymën e fitoreve,
do të mundemi ta bëjmë edhe të mund ta marrim edhe gostivarin. Domethënë këtë aspekt të mund ta di. Mirë po, domethënë flasim për zgjedhje lokale. Në zgjedhjet lokale nuk mundet për 2 muaj ose 6 muaj të përgatitni ju një kuadër që ta udhëheq komunën e Gostivarit. Domethënë është aspektin është jo korrekte ndaj qytetarëve të Gostivarit. E thash vim me një situatë kur për 2 muaj do duhet ta zgjedhim një kryetar tjetër. Domethënë edhe këto mahinacione politike do duhet pak edhe të kenë një farë lloj etike. Domethënë nuk duhet shumë të preket, do të vazhdohet në mënyrë të natyrshme, është bë më dëmi, domethënë hajde ta sajojmë dëmin sa më shpejt te komuna e Gostivarit, mos humbi qytetarët e Gostivarit në përgjithësi dhe ta bëjmë këtë. Domethënë ta zgjedhim një kryetar tjetër. Nëse vazhdon kryetari aktual të jetë pjesë e kandidimit në zgjedhjet e ardhshme, atëherë nuk e di çfarë procese politike mund ndodhin këtu. Kuptoni, nëse nuk kishte kandiduar, kishte refuzuar kandidaturën, a unë nuk dëgjova gjë të tillë. Domethënë ju thatë se përsëri do të rikandidoni, domethënë atëherë situata ndron. Atëherë do të kishim pas figura të reja, domethënë kampanjë të re, etj. Po ne tash kemi një kryetar që ka fituar 16.000 vota, apo edhe përsëri hyn në garë, edhe ne tash duhet krijojmë dikant tjetër që do të fitojë 18.000 vota. Kështu unë e lexoj, fal me numra, kështu do të kisha thënë. Mos si do ta bëjmë këtë. Edhe atëherë del cenzusit 65%. Thonë këtë e bëjmë me të vërtetë kështu në mënyrë ironike po. Thonë apo do të mund të kemi 65% në dalje në Gostivar. A do të mundet kjo të jetë sens? Hajde të shkojmë deri në 45% ta. I ndërruar kryetar. A çështë edhe domethënë na duhet edhe 20% dalje. Por këto lojra politike do duhet pak më ndryshe të bëhen, jo në këtë mënyrë. Mirë, atëherë në bllokun e fundit do të kisha dashur të bisedojmë lidhje me koalicionin, unë paraprakisht edhe përmenda zoti Limani që keni qenë në koalicion e Aleanca Kombëtare për Integrim, thatë që do të vazhdoni të jeni domethënë deri në fund si AKI, çka do të ndodh pas zgjedhjeve? Do vazhdoni bashkëpunimin? Unë në fakt nuk mund të flas për atë, nuk mund të prejudikoj se çka do të ndodhë, sepse tani prioritet i Aleancës Kombëtare për Integrim është përfundimi i zgjedhjeve lokale, sepse për ne ende nuk kanë mbaruar zgjedhjet lokale, pasi që i kemi zgjedhjet më 11 janar për komunën e Gostivarit dhe Vrapçishtit aty, ku besoj që do të arrim sukses që të njëjtat t'i marrim, por pas asaj unë besoj që do vjen periudha e analizave dhe rezultateve zgjedhore dhe gjithçka tjetër. Dhe mendimi im është se ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë dhe të jemi si Aleancë Kombëtare për Integrim. Mirëpo prapë do të them në fund organet partijake, qofshin të njërës parti e të tjetrës parti, do të sjellin vendime, por sipas meje besoj që do të vazhdojmë si Aleancë Kombëtare për Integrim edhe pas zgjedhjeve lokale. Është aluduar, është komentuar në opinion që shkak për daljen e Aleancës për Shqiptarët të zotit Taravarit pra partisë tuaj nga koalicioni Vlen ishte pikërisht Gostivari në për kuluare partijake. Tani, a mendoni që dështuat në këtë aspekt? Unë nuk do të kisha thënë se Gostivari ishte shkak për ndarjen, sepse Gostivari në të gjithë kombinimet, do të dalë prej modestisë, në të gjithë kombinimet, Gostivari paka shumë rezultati diheshte dhe unë mendoj që të gjithë ato që i kemi thënë edhe si parti politike, por edhe kryetarit Taravari ishin arsyet për të cilët normal Aleanca për Shqiptarët u largua nga Vleni dhe ju bashkangjit Aleancës Kombëtare për Integrim. Koha e tregon, por në të ardhmen edhe do të tregoje se sa ka pasur të drejtë zotri Taravari dhe Aleanca për Shqiptarët për këtë lëvizje të cilën e bën para zgjedhjeve lokale të këtij viti. Gjithashtu është komentuar në opinion se koalicioni AKI ishte një koalicion i panatyrshëm edhe për faktin se brenda këtij koalicioni kishim 2 liderë të cilët nuk flisnin mes vete, kishim 2 liderë të cilët nuk paraqiteshin madje edhe në fushat bashk. Sa kjo sipas jush penalizoi koalicionin AKI nëpër komuna të caktuara, edhe në Gostivar, por edhe në komuna tjera?
Mirë, nëse shohim historikisht se i përket asaj se sa një koalicion është i natyrshëm ose jo, deri tani ne këto 20 vite kemi parë koalicione të ndryshme. Nga më të ndryshme dhe gati se çdo parti politike ka koalicionuar edhe me parti të njëjtit blok, domethënë të bllokut shqiptar, por ka pas edhe koalicione të përziera, kështu që unë nuk mendoj se ajo është një nga arsyet. Funksionimi i koalicionit në tërësi ka qenë relativisht i mirë, ndërsa mund të kemë vërer disa dallime në funksionim në komuna dhe qytete të ndryshme. Unë më tepër mund të flas për komunën e Gostivarit, ku kemi pas një bashkëpunim dhe kohezion të jashtëzakonshëm dhe kemi funksionuar shumë mirë. Sa e ka penalizuar, gjithmonë në të gjitha rastet ka një numër i konsiderueshëm, një numër i caktuar, qoftë ato aktivistë brenda partive, qoftë ato votues apo simpatizantë të partive të ndryshme, të cilat nuk pajtohen me lëvizjet të cilat i bën partia përkatëse, edhe padyshim që edhe këtu ka pas një numër i konsiderueshëm i cili nuk e ka pranuar këtë koalicion si të, le të themi, si të natyrshëm, por prap do të them që ka funksionuar mirë, normal, ndoshta me disa mangësi, të cilat mund të kenë rezultuar me këtë rezultat të përgjithshëm në nivel shtetëror. Zoti Bauer, si e shihni funksionimin real tani të koalicionit Aleanca Kombëtare për Rritjen e Krem? A ishte thjesht një bashkim elektoral i momentit apo projekt afatgjatë? Jo, nuk mund tash për projekt afatgjatë ku kemi dy oponenta politika që, do thonë, ndash BD-ja, ndash Aleanca Shqiptare, nuk mund të ketë projekt afatgjatë, ato kishin një ide se do të mund t'i bëjmë ballë një kryeministri i cili ka marrë fuqi absolute për momentin në ekzekutivin. Mua këto zgjedhjet, kur thash në fillim, ka dobësi dhe përparësi, është përparësia e madhe se Gostivari mund të fitojë një kryetar të pavarur, pa marrë parasysh se është i këtij koalicioni, këtë do ta them kështu në mënyrë më ashtu, për arsye se ky kryetari mund të fillojë të bëjë lëvizje të ndryshme në ardhmen. Do të thonë, nëse vazhdon në këto numra të cilat i shohim. Do të thonë, kurse koalicioni Aki, unë për mendimin tim e shoh se nuk e ka shumë të gjatë ekzistencën e tyre si koalicion, edhe nuk do të duhesh të jetë, për arsye se ashtu si e thatë se ka qenë i panatyrshëm në aspektin e kauzave të veta, ashtu edhe ndodhe. Do të thonë, në shumë qytete, në shumë vendbanime dështoi ky koalicion. Do të thonë, përveç se, do të thonë, dikun sikur që ishte rasti i koalicionimit në komunën e Gostivarit, po këtu ka specifikën e vet përsëri. Do thonë, në ky koalicion nuk do të thonë se ka dhënë rezultatin maksimal. Do thonë, ke pas dy persona të cilët kanë udhëheq në komunën e Gostivarit, ka qenë kryetari aktual, ushtruesi i detyrit aktual dhe bartësi i listës të AKI-s, të cilët edhe kanë një farë personaliteti të cilët grumbullojnë vota. Do thonë, këtë duhet patjetër ta themi. Do thonë, nuk mund të them jo kjo koalicioni ka bërë. Do thonë, se di tash maksimumin e kanë dhënë deri dikun, këto e kanë dhënë maksimumin aty ku kanë funksionuar, do thonë, nëse mund të shifet kështu. E tash, duke pa parasysh se Bashkimi Demokratik për Integrim do të bëjë kongres. Dhe ne në atë kongres, të cilën do ta bëjmë, të shpresojnë se ato do të rishiqojnë veten e tyre, dhe do të shohim një prej atyre do të jetë edhe koalicionimi i ardhmës. Do thonë, si do të bëhet ky koalicionim, si do të bëhet ky fuzionim me njerëzit të cilët i kanë pas, nëse do të duhet bëjmë fuzionim. E dyta, Aleanca Shqiptare, të dyjat, do thonë, edhe të zotrit Seles, edhe të zotrit Taravarit, edhe këto do duhet patjetër të bëjnë kongres dhe do ta rishiqojnë, se mbas secilës zgjedhje do duhet kjo patjetër të bëhet. A o situata e këtij koalicionit, do thonë, të vazhdojë kështu? Unë nuk e shoh se mund të vazhdojë kështu. Do thonë, se ke një koalicion Fronti Evropian që funksionon në parlament dhe ke një koalicion AKI që funksionon në zgjedhjet lokale. Do thonë, ky dyti, sipas rezultateve, nuk funksionoi si duhet, kurse Fronti Evropian këtu funksionon, do thonë, parlament. E dyta, ke një koalicion tjetër që quhet Vlen, dhe në atë fitoren të cilën e kanë të madhe, do thonë, kushtimisht kështu të themi, do të fillojnë ta kërkojnë liderin e tyre. Do thonë, edhe këto patjetër do të ketë ndryshime. Do thonë, skena politike shqiptare 2026 do të jetë shumë interesante, shumë me turbullima. Unë mendoj kështu.
Për arsye se edhe vleni do të fillohet të kërkohet një qendër referimi ku do duhet patjetër të gjithë edhe të kritikojnë edhe të kërkojnë. Unë këtë e them çdo herë. Ty patjetër kërkesat e tua ndaj atij i cili është absolut në qeverisje, do duhet patjetër të kesh një farë lloj partneriteti. Sa do të mundet edhe këto këtë ta bëjnë këtë partneritet. Për këtë arsye them unë më shpejt duhet të zgjedhjet lokale të përfundojnë, edhe më të ne të fillojmë fazën e dytë të shohim përcaktojmë se ku ngeli. Shifë kjo situata limbo me Gostivarin, sa neve na penalizon në aspektin politik. Askush nuk flet asgjë. Me gjithë respektin kryetar, me gjithë respektin, kreton rregull Gostivarit jetë në epiqendër, po ne kemi edhe probleme tjera nëpër komuna tjera, edhe probleme politike kemi. Ne sjelljet buxheti i shtetit ne jemi inekzistent. Nuk ekziston. Askush nuk flet për nevojat e buxhetit. Për atë them, këto koalicionime do të jenë tepër interesante. Unë mendoj se do të ketë një farë lloj darje të koalicionit AKI, nuk mund të ekzistojë. E pamundme është të ekzistojë si i tillë. Zoti Limani, zoti Baush përmendi disa gjëra, tha që krahas Gostivarit duhet të shihen edhe problemet tjera në komunat tjera, por edhe në menaxhimin me buxhetin, me politikat qendrore. Si është vlerësimi juaj lidhje? Po, pajtojmë plotësisht edhe ndoshta mu për këtë thash që e gjithë kjo që ndodhi nuk sjell asnjë benefit për shoqërinë tonë, jo vetëm për qytetin tonë, por edhe për shtetin përgjithësi, por vetëm ndoshta bën edhe një defokusim, por edhe harxhon mjet e shtesë të cilat për fat keq shteti jon nuk i ka. Nga ana tjetër kemi fund vitin ku sillet buxheti vjetor, unë nuk e di sa është e saktë, më ran sy një informat rreth buxhetit i cili ka të bëjë me personat me nevoja të veçanta, i cili ishte kështu drastikisht i ulur në krahasim me vitin e fundit, por edhe disa zëra buxhetor të tjerë të cilat ishin ndryshuar dhe në qoftë se fokusi kryesor edhe i shqiptarëve, por edhe të gjithë atyre që jetojnë këtu duhet të jetë përpilimi i buxhetit vjetor, buxheti i cili në vitin 2026 do na shpije dhe komfort atij do të bëhen të gjithë lëvizjet, investimet e kështu me radhë. Ne tash flasim për atë se a do të ketë ushtrues detyre në Gostivar, a nuk do të ketë, sa do të dalin, a do të votojnë, a do të kenë mundësi në atë datë të votojnë mërgjimtarët vëllezërit tonë e kështu me radhë. Harxhohet energji, edhe pse unë jam prej Gostivari, jo se Gostivari është i parëndësishëm, por mendoj që të gjithë ne, shqiptarët, por edhe të gjithë tjerit të cilët jetojnë në Maqedoni, kemi telashe dhe probleme më të mëdha të cilat na ndodhin dhe janë vijuese dhe të cilat për të cilat nuk ka as pak fokus, sepse është i defokusuar duke biseduar për atë se çka ndodh në Gostivar, në Vrapçishte e kështu me radhë. Zoti Limani, do ta bëj pyetjen direkte tani edhe për fund të emisionit. A mendoni që gjithë kjo puna me Gostivarin është një problem personal i kryeministrit me kryetarin tuaj, zoti Taravar? Nuk e di, kështu sinqerisht nuk e di, mund të ketë elemente të tilla, por unë nuk dua ta besoj se është ashtu. Unë dua të besoj se mbi të gjitha është ajo që është e parapat me ligj, se duhet dalin 1/3 dhe ky numër nuk u plotësua, edhe të shkohet më të qe, sepse fundja ligji është ligj për çdo kund dhe për çdo njërin. Mirë, po të gjitha ato ndodhi pas asaj, post festum, pas mbajtjes raundit të parë, ku unë prapë do të them ndoshta ka pas ndonjë mënyrë se si të tejkalohet kjo për të mos mbet peng i zgjedhjeve në Gostivar, edhe pushteti, edhe opozita, edhe të gjithë. Ndoshta lën hapësirë për dyshime, koha më së miri do ta tregoj, por prapë do të them që e gjithë ajo që ndodh në kampusin politik shqiptar për fat të keq, me të gjithë ato ndarje ku ne flasim për numër dyshifror të liderëve politik shqiptar, i jep të drejtë edhe shtetit, por edhe grupeve të caktuara që të sillen në këtë mënyrë. Uroj dhe besoj që viti 2026 të jetë vit më i mirë për ne, në përgjithësi për shqiptarët,
dhe të ndodh ajo që është më e mirë. Dhe një pyetje krejt për në fund, nga Vlen janë deklaruar se ata kanë mundësi të ndryshojnë kandidaturat me të cilat do të garojnë në Gostivar dhe në Vrapçisht. Si e shihni ju këtë? Shiv, ligji, prapë do të kthejmë te ligji, ligji thotë se duhet të përsëriten zgjedhjet, e kur kemi një proces të përsëritur, e logjikshme është që në proces të përsëritur të jenë emrat të njëjtë të cilat kanë qenë, pasi që edhe një përfundim logjik, nuk mund cenzusi në raundin e parë të vlejë për Valbonin, Visarin, Sebajdinin edhe atë Darko ishte i Levicës, ndërsa tani ndonjë kandidat tjetër mund të vijë dhe të fiton me 10.000 vota dhe për atë të mos vlen cenzusi. Atëherë neve të katërve të cilët kemi qenë kandidat në raundin e parë, na vendos në një pozitë jo të barabartë me të gjithë kandidaturat e tash raundit më 11 janar, por ashtu e kanë interpretuar, në qoftë se ndryshojnë, ne do të presim cili do të jetë kandidati i radhës, ne gjithsesi vazhdojmë të punojmë dhe të përgatitemi për zgjedhjet e 11 janar. Faleminderit zoti Babush edhe për ju për në fund për të përmbledhur gjithë këtë diskutim. Pra thash që nga Vlen janë deklaruar se kanë mundësi të ndryshojnë kandidaturat me cilat do të garojnë tani në zgjedhjet e përsëritura. A është ky një vendim i pritshëm bazuar në rezultatet e 19 tetorit në këto dy komuna që i arriti Vleni? Si unë mendoj se nuk do të ishte korekte ka njeriu që e kishin paraprak zoti Savedini ishte apo? Po, Savedini. Që të bëhet një kandidaturë e re të vendohet. Nuk do të jetë korekte në aspektin po thos moral, etik. E tash nëse kam pas përpara një kandidat tjetër, më të mirë pse nuk e kanë nxjerrë. Kjo pak më shtyp të dyshoj. Nëse nxjerrin një kandidat tjetër të cilët tash nuk ka cenzus dhe mund të fitojnë, atëherë hymë në një lojë të rrezikshme për politikbërjen tonë në vendin tonë. Për atë arsye duhet jemi me të vërtetë shumë kujdesshëm me këto gjëra që bëjmë, sepse duke bërë politika të mëdha, thojza kështu them, ne kemi bërë shumë gabime prej 2000 e këndej që ne u kanë bërë më praktik t'i bëjmë këta, dhe të na i shfrytëzojnë si praktik. Kuptoni, po e flas, e dini marrëveshjen 2006-2008, hyrja e PDSH-s në qeveri, mandej legitimiteti e tjetër, kur bëhet njerë, kur thyjet norma njerë, mandej më asë njerë nuk mund të kthehet në pikën ku ka qenë. Por atë arsye është mirë të mendohet mirë për këto çështje, nëse nuk kam pas kandidat deri atëherë, do thonë një kandidat, e para njerë për kandidatën e tyre do të ishte jo korekte, jo fair, edhe dyta nuk do të ishte mirë edhe për politikbërjen tash nëse nuk kemi cenzus dhe të mundohemi të bëjmë një diçka tjetër të cilën nuk kisha dashur të bëhet në komunën e Gostivarit, sido që tjetër do duhet patjetër të hyjë në lojë kryetari këtu edhe ti kret këtë scenario, këtë opsionet do duhet patjetër të shoh. Atëherë nëse s'keni diçka për të shtuar, unë do ju kisha falendëruar që ishit pjesë e emisionit tonë. Falënderoj ty, falënderoj dhe kënaqësi. Kënaqësi gjithashtu edhe jona të shikues të nderuar, ishte ky emisioni Zoom në cilin diskutuam rreth zgjedhjeve të përsëritura në Gostivar, kryesisht në Gostivar, por edhe në 4 komuna, edhe në 3 komuna tjera. Ju falenderit për vëmendjen me të cilat na përcollët dhe nga unë Ersan Pajaziti, natën e mirë.